Jemi në muajin mars dhe në kuadër të 8 marsit, ditës ndërkombëtare të grave, në Washington janë mbajtur këto ditë disa takime, siç ishte edhe ai organizuar nga Rrjeti për Demokraci i Grave, ku ishte ftuar për të marrë pjesë dhe antare e Parlamentit të Shqipërisë, Jorida Tabaku. Kemi kënaqësinë që zonjën Tabaku ta kemi sot të ftuar në studio. Zonja Tabaku, faleminderit që erdhët sot në një ditë me motë të keqë në Washington me shumë borë, kur madje edhe zyra që veritare është mbyllur. Mbas shumë përpjekjesh, më në fund arritja të jem në studion tuaj. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit. Zonja Tabaku, para se të kalojmë tek synimi vizitës tuaj në Shtetet e Bashkuara, konferenca për ndërkombëtare për gratë, le të qëndrojmë pak tek zhvillimet më të fundit në Shqipëri. Sapo pam debatin e zhvilluar në parlament, zyra SBE-s në Tiranë sot ka bërë një deklaratë ku kërkon që të ulen tonet e këtyre debateve kaq të ashpra politike që janë shumë larg një vendi që aspiron të bëhet pjesë e Evropës apo jo. Në fakt një vendi që ka aktualisht statusin e vendit kandidat. Unë nuk isha sot në parlament dhe i ndoqja nga lajmet zhvillimet e fundit. Sigurisht që sot nuk besoj që mund të kishte një seancë normale parlamenti mbas akuzave që kemi dëgjuar të paktën javën e fundit dhe kishte një mocion mosbesimi të paraqitur nga deputerët e Partisë Demokratike për kryetarin e kuvendit. Sigurisht bazuar nga informacioni i fundit që është serviruar në publik, duke qenë se nuk kemi akoma një hetim të plot gjithë përfshirës nga prokuroria. Në fakt në rendin e ditës ishin një sër çështje shumë të rëndësishme, që besoj do kishin qenë interesin e të gjithëve që të ishin vazhduar diskutoheshin, por kryetari i parlamentit vendosi që ta përfundoi seancën vetëm duke diskutuar për mocionin e tij. Unë mund të them vetëm që nuk kam fjalë dhe që është e pashpjegueshme, nuk besoj që mund të kenë një koment për këto zhvillime, për atë që po ndodhte sot në parlament, për akuzat që janë dëgjuar duke pasur parasysh që situata në këtë drejtim është shumë e rëndë. Veç kërkesës për shkarkimin e zotit Meta, ka një qëndrim partia juaj lidhur me procedurën për shkarkimin e deputetit Doshi ose votimin e Partisë Socialiste për largimin e tij? Në fakt ky është një vendim i brendshëm i Partisë Socialiste dhe unë nuk do kisha dashur që ta komentoj atë, po ajo që unë mund të them në këtë rast është që për çështjen e dekriminalizimit, të cilën ne kemi ngritur këtu në muajin korrik, çështja për cilën ne bojkotuam parlamentin për 6 muaj, ne kemi ngritur zërin edhe me partnerët tanë ndërkombëtar. Marrëveshja e dhjetorit që u firmos si nga Partia Demokratike dhe nga Partia Socialiste e vendoste si një nga objektivat kryesorë dekriminalizimin e parlamentit. Po si mund të arrihet kjo në kushtet kur emrat e përfolur që janë të inkriminuar janë nga të dyja anët, pra dhe nga pozita dhe nga opozita? Në fakt, sulmet në parlament, informacionet që po japin partnerët ndërkombëtar, të kërkojmë përshtypjen që kjo është vetëm nga një anë, unë do të isha e gabuar që të gjykoja që kjo po ndodh në të dy anët. Ka patur emra nga të dy anët. Ne në fakt kemi të formalizuar me rastin e përjashtimit zotit Doshi nga grupi parlamentar dhe me deklaratën që u bë si nga ambasada amerikane, po njëkohësisht edhe nga ambasada e bashkimit të delegacionit të Bashkimit Evropian, kemi të formalizuar atë qëndrim që Partia Demokratike pati këtu e në korrikun e vitit kaluar. Ndërkohë që kryeministri thoshte nuk e kuptoj dot çfarë po kërkoni, tani më në fund po e kupton dhe ai çfarë kërkonte Partia Demokratike. Po kërkonte që ne në parlament të shkojmë dhe të cilemi si politikanë të zgjedhur, dhe jo të diskutojmë këto histori që janë edhe në filmat më të zhvilluar amerikanë, nuk besoj që mund të dëgjojnë histori të tilla me kriminal, me organizime vrasjesh e kështu me radhë. Zonja Tabaku, le të kthehemi tek synimi i vizitës tuaj këtu në Shtetet e Bashkuara. Si qëndron gjendja e gruas në Shqipëri? Vazhdimisht shikojmë vrasje, shikojmë një punë të pamjaftueshme në këtë drejtim të, domethënë, të vetë shoqërisë shqiptare. Sipas jush, çfarë çalon? Në fakt, ishte kënaqësi që mora pjesë në këtë forum, e përzgjedhur nga Instituti Republikan, që është i bazuar këtu në Washington, u organizua forumi ku tre figurat të ndryshme, ndër të cilat isha dhe unë, ndam eksperiencën, duke pas parasysh që kemi punuar, se cila prej nesh kishte punuar edhe në pushtetin lokal, edhe në pushtetin qendror, po njëkohësisht ishim dhe ligjvënëse, se çfarë mund të bëhet më mirë për të përmirësuar situatën e gruas. Çfarë eksperiencë dhe aty nga Shqipëria? Sigurisht që sot ndodhemi në një situatë ku krimi dhe dhuna në familje janë të rritura. Ndodhemi në një situatë ku megjithëse kemi ligje shumë të mira, shpeshherë është e vështirë që
të zbatohet. Ndodhemi në një situatë ku zonjat dhe grat, megjithse sot po luftojnë për çështje të ndryshme dhe nuk luftojnë më për të drejtën për tu arsimuar siç mund të ishte në kohën e nënave tona, përsëri kanë vështirësi. Unë në fakt diskutova disa nga eksperiencat pozitive që kam pasur si nënkryetare Bashkisë Tiranës, duke pasur parasysh ndihmën që është dhënë konkretisht për të mbështetur zonjat dhe grat kryetare familje që drejtojnë një familje dhe që kanë qenë subjekti dhunës për të siguruar strehim shtetëror, për mirësimin e të gjithë sistemit për sigurimin e strehimit, mbështetjen që është dhënë grave nëpërmjet suportit për të krijuar një biznes të vogël dhe për të integruar në tregun e punës, po njëkohësisht këtë punë që po e vazhdojmë njëkohësisht edhe në parlament. Gruaja në Shqipëri është stresa më e varfër sipas një studimi të kohëve të fundit që u bë lidhur me të ardhurat dhe bizneset e regjistruara. Në fakt ekziston një diferencë shumë e madhe në pagë ndërmjet grave dhe zonjave dhe zotrinjve. Por është një çështje që sigurisht i përket më shumë vendeve më pak të zhvilluara, po kjo është çështje edhe në Amerikë. Nuk e di nëse e ndoqët, po edhe në natën e Oscarve ishte çështja equal pay, ishte çështja kryesore globale, ku edhe në Amerikë zonjat për të njëjtin vend pune, për të njëjtën performancë paguhen 77% në krahasim me zotrinj. Sigurisht ne jemi pak larg këtij realiteti, dhe ajo që po përpiqemi të bëjmë dhe që po stimulojmë, duke pasur parasysh dhe backgroundin që un kam, është pikërisht një paketë financiare me disa ligje të caktuara që ndihmon dhe stimulon bizneset që krijohen nga zonjat dhe gratë, që i ndihmon dhe i stimulon këto biznese si me startup venture nga pikpamja e krijimit dhe ngritjes së biznesit, po dhe operimit të tij. Duke pasur parasysh jo vetëm pjesëmarrjen e gruas në politikë në këtë rast, po duke e forcuar atë edhe ekonomikisht. Me që përmendët Shtetet e Bashkuara dhe krahasimin me Shqipërinë, ditët e fundit në një takim tjetër për gratë, sekretarja e shtetit Hillary Clinton tha mes të tjera se pjesëmarrja e gruas në qeverisje ka sjell ndryshime në Shtetet e Bashkuara. A mund të thuhet e njëjta gjë për Shqipërinë, sidomos në këto kushte të acarimi të tepërt në politikës në parlamentin e Shqipërisë? Unë jam e atij mendimi që sigurisht është sa më mirë, sa më shumë gra aq më mirë është. Po sigurisht nëse sjellin një model të ndryshëm në politikë. Sigurisht që nëse pjesëmarrja e grave në parlament do të ndihmojë për bërjen disa politikave më cilësore, do të ndihmojë për përmirësimin e politikave sociale, politikave arsimore. Edhe pjesëmarrjen e më shumë zonjave ministre në kabinet unë kam përshëndetur pikërisht në këtë drejtim, duke shpresuar që kjo do të përkthehet cilësisht në politika më të mira, duke shpresuar që do të jepë një ton tjetër ambientit politik në Shqipëri. Më vjen keq që nuk kemi pasur akoma një materializim të saj akoma, që do të thotë në politika konkrete në mbështetje të grave dhe të zonjave, po shpresoj që kjo do ndodhi në të ardhmen e afërt. Çfarë mendimi keni për organizatat e grave që veprojnë në Shqipëri, ato punojnë ato siç duhet për të arritur një pozitë të gruas? Në fakt, në Shqipëri ka shumë aktivistë të shoqërisë civile, që kanë, disa prej tyre kanë bërë një luftë shumë gjatë këtyre 20 viteve, jo vetëm për çështje të rritjes së pjesëmarrjes së grave në politikë, po edhe për çështje të tjera shumë të rëndësishme, dhe dhuna e grave është një ndër to. Ku e shikoni ju rezultatin? Rezultati, për shembull, këtë vit konkretisht fushata ka qenë e fokusuar në pjesëmarrjen edhe të zotrinjve, të burrave, për fshirjen e tyre, duke qenë se gratë kanë folur shumë për njëra tjetrën. Dhe është e pamundur që këto politika të zbatohen nëse nuk do të ishin dhe zotrinjë dhe burat pjesë e kësaj strategjie, e këti vizioni që duhet të ekzistoj. Zënë Thabaku, ju faleminderit për intervistën. Ju faleminderit ju shumë për ftesën.